Ej, mi hi fell. Para më ti as në Met Gala si ki postu emocione kur ishte. Mi hi fell, bet Big Brother sa psikologji ka as mendja s'ta lënë. As me, aj se ka zbulu, ajo konë gjeni. Definitivisht. Moje men, Po, jo, që ta dhezë. I Hollandës është. Definitivisht që kjo do të me konë The Eighth Wonder. A mu unë e besoj Big Brother ma të mirën e kena na në Kosovë. Ose ka, definitivisht, po, e kemi folë një na. Po, që ashtu është, na kena dojë. Diversitet ka, diversitet O, daj, mos shumë ja ka i në unën. Sa surpriza o ka Shtu bërë, është e frekuencën, shtu është e energjinë, shtu është e kush o poshtë me frekuencë, kush o nalt, kush është në ma. E, veç para A më di se me se këtë jetë është në energjia, di shtë Ej, Shumë e vërtetë. Veç para më me qu një banor me një koncert, një këngëtare që është i njoftun shumë më burrë me shku krejt vëmendja te ai. Edhe më përshëndet, pe koncertit mi përshëndet krejt banorët e Big Brother. Është Tash llogaret o bushka është ajo. Edhe kush? Një për këngëtarëve më të fortëve. Po, fix. Ky më burr që e la muzikën Flori. O, zot. S'ki këngëtar ma të mirë. O, zot. Ajo ku ndaj. Sleka i kërkon me pas hite, vlla. Shka të qitë ke ju bëj ke hit. Ajo është qaq artist, se të vun dokën tjera sene. Ai duket emocional nuk është. So artist për stepri i madh. A dini ju ku është ai? A ki po Justin Bieber? A dini ku ka Ko shumë artista të vun shumë. Ha? Këtu. Për... A dini ti ku ka? Ku? Jo, nëse mos kallëzo ku, po edhe unë e di ku. Okej. Edhe ka një shumë arsye të madhe pse o ka rënë ky këtu në Kosovë. Kush? Flori. Unë të kallëzova artista të vujnë shumë. Artista të vujnë shumë. Se janë shumë emocional në atë punën e vetë. Ndishëm. Hin thell, që kjo vetë artist. Po, A ose ashtu? Se hin thell. shumë e saktë. He, e pse s'keni porosit ju sot mish mi u pru? Zdi unë sëm që të marrë, me Gjesi. Së E, marrë. kur të fle, kur të kape gjumi, më zgjoni, për zotin. Se me zi jam zgju sot. Rrit që aty... Rreti që ashtu ti dënë me performu, me flajt randomajt. Koka më... E puna hitit, prof, duhet me pos fata, duhet me rrok momentin që kam... është edhe edhe. Gjitha. Kjo shkon paralelisht. Kompozitorja. Po, a? Ndodh periodikisht. Edhe kjo variant, edhe varianta e dytë. Varet prej momentit. Unë mendoj që fati t'jep momentin, vendin dhe njerëz të duhur. Po. Rzik, rzik, a mirë vesh? Po, veç, Për Krishtlindje, a mirë? as plumi s'më ndonë mu. Shumë edhe pantolla. Mu veç ten kam hy për mi. Po, pantolla, po. I kam ekstra. Veç ten kam hy për mi, se mund të s'më im qatë Poshtë. poshtë. Mund qa ki, Je, po veç po të kallëzoj. Je, veç po të kallëzoj. Se veç ten kam mu më my Po, për mi. po, ti aty Veç ten kam më my për mi, mu se s'ka gjë. thuj që më dënë. Thuj me njerë. Prof, Po jo. Po. Eh, ky, o prof, ky des ma pa ti. e di. Mos e qysh ishe ashtu vesh, veç është e vetën të lek. Ja, ja. Morning ass. Morning. And Merry A e je për një kafe? Po, Hajde që të ma një. Ta, je katolik ndove? Po. Urime Krishtlindje. Urime, faleminderit. Për shumë mote. Edhe ju urime festa. Jo, unë po s'du të hala mi uru. Po të brame na normal, rëna po Po, ditë si ja, tash e tjetë, këtë po. rregull. I mojmë duhet kështu si Fast and Po Furious. hajde ta ti një bite. Edhe do i ham thot ky, gjestin tani. Ha? Do ham gjestin. po ky s'di atë më fol. A më njerë si na të po, kur gjatë? Ja, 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 ja. Tringeling, lingeling. A di, kishe spove kur gjatë? O, shko ka po kështu që një... E pse po më pot një në qofë krejt? Se janë Krishtlindje. Është fest. Po, për një me, a? Sa da? Fute. Mose, ja, mose veç në stemi ja puthi duan. Alo, çka. Mose, as bob stemi ja puthi duan. Një puthje loçkës tonit. A e gjeta aparatin? Inshallah, sup. Qa i bona dhe? Kur e ke hos për të fundit? Ja. Tank. Baget. Unë jam. A dale, unë jam. A nuk e di, unë jam. Yes, yes, Oh, oh. Ja, që që ka zërë ditit që shkëqyri unë. Po imiton që zheci dhe që shkëqyri. Ajde. Tash edhe që shkëqyra. Ja, pret, pret. Ja, pret. Këtë hec. Making the list O, manjak. and Ma, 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 checking it twice. He's gonna find. Vllai i madh, të lutna naj kongë për Krishtlindje. O, sa kohë ti kanë Please. Azi, azi, sa i kanë su. Kanë shu sot a? Qësh? U, Që do jash? Na Po ka e kom knaq su krejt. shpellën me saban në ceti dhe. Nëse po jam. Jo, duhet me shu ato shqipe që janë. Ama edhe Milon, si në sfën, të nditën që shtu me na bo trupi ka pak. Ca, ca, ca. Dhe vitin e ri. Po nëse se problem. Që të zhurë me kom qef. Qa manjaki, kaka. Ika. I just wanna... Pret jo. Shtu s'të pas ka një heq. Po të bijes, më ka marrë të mijat. Nëse do vesh për të kallëzoj. Ani, faleminderit për strem. Jo, la flajta apo shova? Në lloj një farë dore. Mira, shtë një farë dore? Di qa u bo, s'po më i qona. Qysh? S'po më i qona. Sa? Që po di unë kur po bi si i dekt. I should be playing in a winter Se s'u po flanë, për çka? Muj, po, po muj me flajt, po mu qun me mëngjes pe kam problem. A po ngjesh gjumë? Po tani kur po qona kështu po Unë kfilna. edhe pak që po flaj po ngina. Nuk e di pse. Shumë interesant. Se edhe në shpe e kam njejt, kur qona pi gjumit, bile një një sahat rrinë krevet që aty në telefon, e kështu s'qona kur Unë direkt. kafe, si qona njëherë, po s'po ki qare pa hangër pak buk, se po të lëshon trupi. Me prish, luksin. Ja, për buk të valla. E unë e dja një supe kum hongër edhe një risk me qasi që na boni tonim në këshëm. Jo, unë kështu dy javë s'ku hangër qaq. Ka pak. Qyre s'di sa shkrepsa. Herë kësi, herë kësi, ashtë e jotja që kjo? Një e gjelbërt është e jemja. Di po e lash dhe një të zezën e. Arditja, s'di kush më të. Që kjo? Ashtë e jotja? Ja. Në fillim kena hek shumë për to. Po dhe. Kur s'e kon te? A po, a? Kena pas një një javë, a i sen veç një, unë e kom pas, një të bardhë. Krishtlindje. Sot. Hade. Ah, Esen. Erdha.